Arbana Osmani, ish moderatore e Big Brother VIP, shumë e dashur nga publiku, ka thyer heshtjen duke folur rreth çështjeve shumë të përfolura në media muajve të fundit, duke hedhur dritë mbi raportet e saj me Top Channel dhe të ardhmen e saj në botën e televizionit. Arbana sqaron si qëndron e vërteta në lidhje me prezantimin e Big Brother VIP dhe nëse do kthehet për ta prezantuar sërish. Moderatorja ka sqaruar disa pikpyetje që shumë shqiptar, kryesisht fansat e saj dhe të Big Brother VIP, kam pasur në një intervist me Mira Kazhanin, e pyetur nëse do të kthehet në televizion dhe nëse do të jetë përsëri me Top Channel. Arbana u përgjigj shkurt: vetëm sepse ne jemi personazhe publik, nuk e kam për detyrë të jap përgjigje për zgjedhjet profesionale. Duket se Arbana ka vendosur të shprehet hapur dhe pa dorashka, pasi kur u pyet në lidhje me spekulimin se ka kërkuar një shumë prej 600.000 eurosh për kthimin e saj në Big Brother VIP, ajo qeshi lehtë dhe tha: nëse unë do të isha orientuar nga parat për vendimet e mia të rëndësishme, do të isha ose shumë e pasur ose shumë e varfër. Parat nuk janë kurrë në zemrën time. Kur bëhet fjalë për vendimet e mia, jam gjithmonë e motivuar nga zëri i zemrës, por jo vetëm kaq. Një lajm shumë i përfolur është edhe se ajo bashkë me Luiz Ejllin do të prezantojnë Big Brother VIP Kosova. Me Eduard Grishaj regjisor, Arbana nuk është treguar shumë e qartë duke i shmangur përgjigjes të drejtpërdrejt, duke thënë se po jeton të tashmen. Duke u nisur nga kjo pyetje, Kazhani e pyeti se nëse i ka mirë marrëdhëniet me Luiz Ejllin, apo nuk flet me këngëtarin. Luiz Ejlli i pari, por të gjithë nga i pari tek i fundit, kanë respektin tim maksimal dhe vlerësimin tim maksimal për atë çfarë kanë bërë në Big Brother. Raporti im përgjithsisht me të gjithë konkurentët fillon dhe mbaron me fillimin dhe mbarimin e Big Brother. Kështu që nëse na takon jeta, unë jam shumë e lumtur që të i jap një përqafim të gjithëve. Ndër të tjera, ajo rrëfen për periudhat e ngjeshura në jetën e saj dhe vendimet për të ndjekur pasionet dhe qëndrimet më pranë fëmijëve të saj, duke shfaqur një lloj falënderimi për vëmendjen e publikut dhe mbështetjen e tyre.